Kufizimi i lëvizjeve dhe mbyllja e kufive për shkak të pandemisë ka krijuar një situatë dramatike për turizmin, ku numri i turistëve është përgjysmëruar gjatë këtij viti. Thënë më konkretisht, në 11 muajt e parë Shqipërinë kanë vizituar 2.4 milion persona, një rënje dërmuese në raport me 2019-të, kur kishim mbi 6 milion turistë. Në përqindje zbritja qëndron në masën 59.5%. Pavarësisht ullje së konsiderueshë me vendi unë betet një destinacioni preferuar nga shqiptarët e Kosovës, ku 1.3 milion për i tyre raportohet të kenë kaluar kufirin, edhe pse në kura ju shifra është reduktuar me 24% në raport me vitin që lampas. Të kurja mëndjesh më me shënuar nga turistët spanyol me 90.7%, në 11. mujorin e 2019-ës rezultoni 28.167 hyrje nga Spania, ndërsa këtë vit numri ka rënë në 2613. Pandemia ka patur edhe një efekt të anasjelt për turistët shqiptar që u dhëtoj një ashtë vendit. Blokimi i kufive ka sil një ullit të ndjeshme me rreth 53.5% të shtetasve shqiptar dhe të huaj, që kanë dal nga territorion krasuar me të njëtën periudhë.